Qytetari viziton Butrintin, Turp, 7000 lekë një Red Bull, më lirë është bileta. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në fund të gadishullit të Ksamilit ndodhet Butrinti, një qendër e rëndësishme arkeologjike në Shqipëri, e shpallur monument kulture. Vizitorët që eksplorojnë parkun kombëtar kanë shumë për të parë dhe për të mësuar rreth historisë, por një vizitor është përballur me abuzim të çmimeve të pijeve që shiten në këtë vend. Një qytetar shkruan se ka shkuar me qejf në parkun kombëtar të Butrintit për të mësuar rreth tij, por ka mbetur I habitur kur ka parë se një Red Bull që ka blerë I është faturuar me një çmim prej 7000 lekësh. Qytetari: Qefi modh me pa Butrintin se ka shumë histori, po qefi me I madh kur paguajtëm Red Bullin 7000 lekë turp I madh. Me lirë bën bileta e hyrjes.